Lojgane. Mirëmëngjes, aty me siguri është e kolaps pak te bora. Nga shiu. Halan. Mirëmëngjes edhe nga ana Visari për ju në studio, mirëmëngjes për gjithë teleshikuesit. Alketa Agron, po më duket e kom gjetë shkaktarin e shiut, kështu të shpresë të paparashikueshëm që e kemi këtë ditë. Ha, cili është marrum natu e lyp po gjej. Po e pres konfirmimin e juj nëse është kjo, çdo e dyta këngë nga këngëtarët tonë vjen me shi, nëse është kjo, ndoshta do të arsye. Angjëlli. Po, mirë. Po nuk e di pse këndojnë shiut kur të mendoj se mundet me qenë edhe kjo. Pse s'këndojnë për nëse për është diell. Shiu është për poetët. A shiu, po, shiu kështu është. Shiu ngjall ndjenja poetike artistike. Domethënë, njëri këtu më tha mu ku e ke reumën ta, që po e ndjen shiun. Domethënë, këtyre poetëve soja u shohim hajrin, ja u shohim edhe sherrin. Kështu që mirë, qoftë. Është ende herët për ta ndjerë reumën se ku e kemi. Sërnohet mërë të api poezit, po poezit të avu për avak, ta. Kusht e ka kuptu se di. Dita. Gane, një mot i mirë, s'paku me disponim po e po, kështu ne qeshur jemi si rasht, si nuk rashi, të regom qëfar, do t'jenë temperaturat për sot, qëfar parashej ishte? Po, Alketa, si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, sot do të kemi mot të vranës dhe intervale me djel, këto vranësira gjatë ditës, vende pritë që të sjedhin edhe reshi shiu dhe sharkime rrëfesh. Temperatura minimale pritë të jetë ndërmjet të 9 dhe 11 gradë Celsius, ndërsa maksimale pritë të jetë ndërmjet 20 dhe 23 gradë Celsius. Po ashtu, do të fryej erë nga jug perëndimi me shpejtësi 1 deri në 6 metra në sekundë. Në Prishtinë dhe Pejë, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius dhe maksimale 22 gradë Celsius. Prizren e Gjakovë, temperatura minimale pritet të jetë 11 gradë Celsius dhe maksimale 23 gradë Celsius. Ferizaj dhe Gjilan, temperatura minimale pritet të jetë 10 gradë Celsius dhe maksimale 21 gradë Celsius. Kemi Podujevën, Mitrovicën dhe Istogun, ku temperatura minimale do të jetë 10 dhe maksimale 22 gradë Celsius. Në Junik, minimalja 10 dhe maksimalja 21 gradë Celsius. Në Dragash, temperatura minimale 9 gradë Celsius dhe maksimalja 20 gradë Celsius. Kamenica, 10 minimalja dhe 22 maksimalja. Dhe në fund, Malishev, ku temperatura minimale dhe 10 gradë Celsius dhe maksimalja 23 gradë Celsius. Alketa Agron, pra këto do t'jenë temperaturat në përgjithësa qendrat të vendit tonë. Po, Gane, një ndryshushë moti, edhe sot një 2-3 stin kemi me përjetu. Më njësë ishte shumë i mirë, i këthjellët i mirë, duke i shtu përëmtuës, po e që dje, ajo shpreja e kemi thonë disë herë këtu në program, dita mirë shihet më njësë, më nuk vlenë. Ka ndryshuar bota, ka ndryshuar poezia, ka ndryshuar gjithë shka, e edhe moti. E dhëtë si janë quaj të poetat në të kaluar, ose se me një farë tali e të mi përmet të parë. Jo, më ja, unë e i du poetët. Poetët janë cilësuar zotrat e kohës, njërës të menqër mërkur, njërës të dishë mërkur. Po të edhe janë. Edhe janë. Edhe janë. Edhe janë. Ama poetët e mirë. Poetët e mirë, mirë të mirë, po gjithmonë e bëhet dalimi. Ja. Mirë gane, a kemi në gjarje ditës që shemi sot me aktivitete? Alla ka, një mëri. E shojmë. Po, Agron. Në ora 10, Këshilli për Zhvillim të Qëndrueshëm lanson projektin Më Shumë Zgjedhje, politika e përgjithshme gjinore për familjen për sektorin privat në Kosovë, faza e dytë. Marrin pjesë kryeparlamentari Glauko Njusa dhe ambasadori i Austrisë George Nezer. Në ora 18, mbahet tubim mbështetës për zgjedhjet në Luginë të Preshevës. Marrin pjesë kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kandidatja kryetare të Preshevës Ardita Sinani, kandidati për kryetar të Bujanocit dhe Ragmi Mustafi. Ragmi Mustafi. Në ora 11, Komisioni për Buxhet, Punë dhe Transfere shqyrton raportin vjetor të Radio Televizionit të Kosovës dhe të Zyrës së Rregullatorit për Energji. Në ora 11, hapet panajiri përgjithshëm ndërkombëtar Prishtina 2024, organizuar nga Oda Ekonomike e Kosovës. Dhe ngjarja e fundit, të cila është në ora 14, në kuadër të javës për qeverisje të hapur të partneritetit për qeverisje të hapur, mbahet tryeza e diskutimit, pjesëmarrja e qytetarëve për qeverisje të hapur. Alketa Agron, pra këto janë disa nga ngjarjet kryesore të ditës së sotme, të cilat do të zhvillohen në vendin tonë. Ne i bashkë të shihim në një linjë tjetër të drejtë për drejtë nga Lipjani, por më shumë detaje do të cilim nga paraqitja tjetër e drejtë për drejtë.